Ai que nota vai nesse zot ni. Pina. Fez lá minuta e não led. Nëse fiton Spanja, i pagu i krejt. Nëse fiton Gjermania, nërë 2 dola, i pagu i na përgjys. 70 me 30, ke faru mbojtja topi. A nëse fiton Gjermania 2-3 e përsi, kime pagu vet. Po, po, se këtu lujt me... Këtu lujt me lukën e baronit, atë. Ja, su ta me pagu pia, që. Po, se me lukën e baronit, do të lujt Gjermania. Ato, fjet, nëse fiton Spanja, i pagu i me. Për futbol, në sina me analizu, për shpikësyri. Ti vesh, le dhej letra. Ti s'ki lirë me këtë bëjt. Me letra. Po, lirë s'kime këtë punti. Por, unë jam me bë pytje, veç që. Po, si pane bë pytje, mos t'ja përgjigje. Po, mi do nësë thash përgjigje një mendim temi. Po, i shtaj kur gjëti. Ti kur s'ku kur gjëti. Leti vesh letat le dhej që gaq. Mos e në analizë. U bo, shef, jo, që analizë unë të amakë. Mos e të të që shara këtë lidhje s'kime këtë punë. U bo, s'pja prish i dak, s'faruki dhe s'kaldzova, veç ku thot kjo Sfonja, dje që fitan Gjermania. Qa, për analizë. Jo, besim ka bëja analizë. Po, s'ko lidhje, qëre, kush nuk din me lu, din me pagu, kanë thëmë. Kush nuk din me lu, din me pagu. Po, po. Tash na më ledhëm, e i kena të venin si zëtni, pina, fisht lë minuta e në dhejtë, nëse fiton Sfonja, i pagu i krejtë. Qështë ta faru, ku 70 me 30% mbojtja topi, da? 70 me 30, ke faru mbojtja topi, da po? A nëse fiton Gjermania 2-3 e përsi, kime pagu vet. Po, po, se këtu lujt me lukën e baronit, atë. Ja, su ta me pagu pia, që. Po, se me lukën e baronit, do të lujt Gjermania. Ato, fjetë, lukët mirë, nëse fiton Spanja, i pagu i me. A, pranën në ofertin, faru. Bosti në me pranën. Këto lujt me posë dhe vazhdime, si në përsinë, se une... Une shohë në ngërqen lujt, se kanë me hyu me qasë seriositeti, mandeje, edhe me kalkulime. Unë e Gjermania kryet pjesë por, në bëmbre? E kumë po. Pjesë po kryo. Jo, me ka siguri së në foli dhe asë në që të Alboni edhe për Anglin që e dërën që atë shumë, edhe po i mandë rezervë. Me thonë që ka të bëndë, mandë rëvë. Me zamër shtu nuk jam e Gjermani, se më konë kur, në kom linë Gjermani, po kur me Gjermani se më konë tifos, do më thonë. Kur, për një me, po foli me tru, se Turkinë e këmija pak me atë Ma atë qefin që këmë posë qef shumë Turkia, se e ka në ekip shumë plëzesh me Arda Aguilerin që ka orë në rallë, këmë qef shumë me posë një ngritje dhe një arritje shumë të madhe, po me tru, sa këmë po lojë, unë e menej që Gjermania është shumë e fortë. Edhe s'ko diskutim se Gjermania gjithërësht dhe kepi forta, po kuptonë nuk diskutuot dhe gjithë kanë posë litartë maje dhe kanë ligën e fortë, të në tashti krejtë brejën ekipet maja, po kuptonë dhe me thonë edhe për qëto dhe është shumë shtirë me thonë që deklasohet njona pi tjetërës, se cëlla finale e vidi. Edhe është edhe ajë foti i trenerit, për shambull Gjermania e murë në Gjelsmanin, du me thonë është diçka e re, Europiani, po lunë mirë. Shumicën e rase një trener, kur vjen një ri, e bjen një farë freski e ndryshe, do më thonë Gjermania e Nagelsmanit është 80% e lojtarët e njëjtë, përveç Krosit që nuk ka qenë aktiv.